2 prilli është dita botërore ndërgjegjësimit mbi autizmin. Qëllimi i kësaj dite është kthimi i vëmendjes së shoqërisë ndaj nevojës për trajtim që kanë personat e prekur nga autizmi. Në këtë ditë në të gjithë botën zhvillohen aktivitete ndërgjegjësuese dhe edukuese në mbështetje të personave të prekur nga çrregullimet e spektrit autik. Këshilli i qarkut Gjirokastër ka qenë në mbështetje të përmirësimit të kushteve të qendrës së fëmijëve. Në këtë ditë kryetari Alindi Tarova thotë se nevojat janë të mëdha dhe po punohet për të ngritur një qendër për fëmijët mbi 14 vjeç. Sot është 2 prilli, dita ndërkombëtare e ndërgjegjësimit për autizmin. Është një ditë e cila është caktuar në ndihmë të gjithë atyre prindërve që kanë vështirësi në përballjes me autizmin. Mbrapa meje kam një tabelë që thotë që autizmi nuk zgjat. Dhe në fakt autizmi nuk zgjat. Ne sot jemi këtu për të drejtuar një thirrje të gjithë prindërve që mund të përballen me një sëmundje të tillë. Ju lutem ndërgjegjësoni. Ju lutem shvëreni me vëmendje çdo sjellje të fëmijës tuaj dhe drejtohuni te specialistët në rast se vëreni diçka të pazakontë tek ata. Mos keni turp, mos keni ndroja. Të gjithë kur kemi një problem shëndetësor shkojmë te mjeku. Edhe autizmi është një problem i tillë i cili e gjen zgjidhjen nëse kapet në kohën e duhur. Këtë mesazh e drejtojmë sot nga qendra terapeutike e zhvillimit të fëmijëve, një qendër e cila trajton fëmijët me aftësi ndryshe në qarkun Gjirokastër, një qendër e re sikundër e shikoni, e rikonstruktuar me investim të Këshillit të Qarkut, një qendër e cila sot trajton 62 fëmijë nga specialistët të shkëlqyera, të cilat me mund, pasion edhe me shumë dëshirë qëndrojnë në krah dhe në ndihmë të familjeve që përballen me një sër sëmundjesh dhe me një sër kufizimesh të aftësive të fëmijëve të tyre. Ju bëj thirrje të gjithë prindërve, sa më në moshë të hershme të diagnostifikohet fëmija për problematikat që mund të ketë, për çdo lloj problematike, jo vetëm për autizmin, aq më mirë është për fëmijën. Nëse terapia niset në moshën e hershme, aq më mirë merret çdo lloj informacioni dhe çdo lloj pune e bërë më mirë me fëmijën. Ju bëj thirrje për çdo lloj problematike që mund të kenë dhe për çdo lloj vështirësie që mund të kenë të vinë pranë nesh. Ne në qendrën tonë kemi një komision multidisiplinor i cili vlerëson fëmijët dhe në bazë të vlerësimit që bën, flet me prindin për problematikën që ka. Vjen tek ne, trajnohet, merr terapi zhvillimi, nëse ka nevojë dhe për logopede, merr terapi për problematikën e të folurit nëse ka. Për çdo lloj gjëje sa më në moshë të hershme, aq më mirë është për fëmijën. Në qendrën e rikonstruktuar terapeutike trajtohen çdo ditë 63 fëmijë nga rrethi Gjirokastrës.